Tregimi i profetit Nuh a.s. është pjesë e sërisë së librave rreth jetës së profetëve, e përgatitur nga fjala e bukur. Kurofimi këndshëm për jetën e profetit Nuh a.s. i dërgon fëmijët në një aventurë magjepsëse, gjatë së cilës do të eksplorojnë thesaret e përjetshme të këtij tregimi. Si në çdo aventurë, fëmijët duhet të dinë se ku do të shkojnë. Prandaj në këtë libër do të gjeni harta të ndryshme, ilustrime të bukura dhe lojra. Një libër që zhvillon fëmijëve tuaj imagjinatën dhe argëton, pasi në të njëjtën kohë ato mësojnë rreth profetit Nuh alayhis salam, por edhe përgjigjen kuiceve të ndryshme. Nxitoni ta bëni tuaj këtë libër duke klikuar në free.swiss ose telefononi në numrin e telefonit +21 799 46 95 036.